الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وأما بعد، vëllezër të nderuar, mirë se takohemi sërish sa në të në ciklin e ligjëratëve të cilat e kemi filluar me lejen e Zotit këtu në zyrën e Forumit Rrymë Musliman. Mas ligjëratës së mbrëmshme në shkencën e ilmul kelamit dhe të akides, falë Zotit, takohemi sante në ligjëratën e fikut. Dhe prej sante me lejen e Zotit, do të vazhdojmë në ditët e gjumaja, nga kjo orë, nga ora 8, e mbrëmjes, të paraqesim për para jush fikun e mezhebit Hanafi. Të ju informojmë me lëndën e fikut të këtij mezhebi, të cilin, si që kam përsëritur disa herë, e ka njohur që në fillimin e vetë islamik populli jonë. Besimtar të dashur, ashtu si që informova mbrëm, lidhur me metodën të cilin metodë do të ndjekun në paraqitjen e shkencës e kelamit dhe shkencës e fikut. Ajo metodë është që unë për para jush jo vetëm të paraqes lëndën si lëndë, por krahas asaj t'ju informoj edhe me burimet kryesore të kësaj lëndë. T'ju njoftoj edhe me literaturën, me krijimtarinë në shkencore të dietarëve të mezhebit Hanefi, që në këtë mënyrë ne të njihemi edhe me burimet, edhe me literaturën, pra edhe me librat, edhe me imam të këtij mezhebi. Nga se nuk mund të njohësh një shkencë dhe nuk mund të ndjekësh atë bindshëm në qofë se nuk i njeh kokat, edhe në qofë se nuk i njeh kokat dhe penat e asaj shkencë. I motivuar nga kjo arsye, ashtu si mbrëm unë kam paraqitur këtu për para jush, literaturën themelore të mezhebit Hanefi, duke filluar nga librat e imam Muhammed Hasan e Shejbanit vetë, e më pastaj të gjithë imamve tjerë të mezhebit Hanefi. Këtu për para nesh ne kemi librin Jamiu Saghir të imam Muhammed Hasan e Shejbanit. Kemi librat tjerë, El Jamiu El Kebir, Kitabul Hujja, Ziadatin, Sier Kebir, Sier Sagir, të cilat nuk kam sjellur këtu për para jush që t'i shihni. Kemi me Mebsutin, Imam Sarahsit, në të cilën shpjegohen këto libra. E kemi Hidajen, i kemi Muhtesaratut e njohër, Muhtesarul Kuduri, Sherh Muhtesar Tahawit, Imam Gjesasit, El Ikhtiar, Li Ta'lilil Muhtar, Kenzu Dekaik, me komendet i Tebjin, Bahrur Raik. Prej nga imam e më hershëm, deri të imam të më vonshëm, kështu që ne do të informohemi dhe me imam të kohët e fundit, si imam Ibn Abidini, me Hashim Ibn Abidin që kemi këtu, dhe deri të një kolos i mendimit dhe shkencës, si jurisprudencës Hanefite, imam Dhafur Uthmani të Hanawi, me librin Kapital të vetin i Alau Sunan, me të cilin kërënohet në Hanefit e kohëve të vonshme. Nga këto literatura, dhe i literaturat tjera të cilat ndërkohë dhe të shohë të arsyshme të paraqes këtu për para jush, duke marrë nga ato tekstet të caktuara, si komentet e Hidajës, shem El Binaja, ose Fetul Kadiri, ose Inaja, që rëhli Hidaja. Librat usulu fikut, të cilat do t'jen të nevojshme për të marrë informacionet të caktuara të cilat, si pasaj asaj që ju thash, do t'i shërbejmë për të paraqitur tekstet direkte këtu të ju, që të keni rastin dhe nderin, të dëgjoni tekstet e vetë këtyre librave, ashtu si kanë thurur penat legjendare të imamëve tonë, të cilat normalisht do të përkthehen në Shqip, kur të ju referohemi për ndonjë meselë të caktuar. Mbasi është shumë e njohur se ç'është fiku, të gjithë e dimë se fiku është ligji i shëriatit dhe studion ligjin e shëriatit, ligjet dhe dispozitat e shëriatit me cilat lidhen veprat e njerëzve, ose kanë të bëjnë me veprat e njerëzve, punët e njerëzve. Pra është e drejta islame. Këtu do të kemi të bëjmë me të drejtën islame, duke filluar nga ibadati dhe deri në kapitujt e fundit të fikut. Mirë po, unë kam vendosur që këtu në shkencën e fikut të paraqes për para publikut, për para jush, atë cilë është nevojshme për ju.
Prandaj do të fillojmë me ibadatin dhe do të përfundojmë shkencën të lëmin e ibadatit. Në basi të kemi përfunduar me lëmin e ibadatit, do të vazhdojmë me lëmin e tjera, me kapitu tjera të fikut. Por, nuk do të shkojmë me rathë, kështu që, si që thash, do të marë matë që është më nevojshme dhe që vlenë të paraqitet për para masë, pa më sugjitur në diskutimet të thellë të jurisprudencës, të cilat nuk janë të nevojshme për masët e gjërat e popullatës. Kështu që, mas i badatit, do të vazhdojmë me lejen e Zotit, me munakehatin, me të drejten familjare. Në basë të drejtës familjare, atëherë dhe të shohë se çka është të nevojshme të paraqesë për para jush nga shkenca e fikut dhe derisa të përfundojmë kështu me kapitujt e caktuar të zgjedhura për ju në ciklin ligjëratëve të fikut. Për sante, unë do të dëshiroja që për para jush të paraqesë rëndësinë e mezhebit hanefi dhe ambientin në të cilin ka lindur dhe zhvilluar mezhebi hanefi, që ju dhe ne të gjithë si hanefist të kemi një pasqyrë më të kthjellë me bazat, me fillimin dhe zhvillimin e mezhebit tonë të madh. Që të shohim se mbasi është e ditur që varet nga ambienti dhe rëndësia e ambientit në të cilin zhvillohet një shkencë dhe dietarët e asaj shkence që janë rritur një kohë dhe një hapësirë të caktuar, nga rëndësia asaj kohë është rëndësishme dhe vetë ideja dhe vepra e tyre. Për këtë, unë do të paraqes për para jush këtë kohë, fillimin, por pa mos u zgjatur tepër, nga se unë kam para parë që këto ligjëratat të zgjasin nga 20 minuta deri në një orë, për të mos bërë i tepër për para jush dhe për të mundur ju të ruan informacionet të cilat i pranoni dhe mos ju të lëviten çështjet nga zgjatja e ligjëratës. Për këtë do të mundohem sonte të jem më i qartë dhe më i shkurtër, dhe do të fillojmë me fillimin e mezhebit hanefi. Fillimi i mezhebit hanefi, ju e dini se është në qytetin e Kufës, me imam Ebu Hanifën. Mirë po, ki fillim, rënjët e këti fillimi janë më të hershme, në po të njëjtin qytet, por janë më të hershme se sa vetë imam Ebu Hanifja. Do thotë, burimet e mezhebit hanefi, nga të cilat burime ka marë shkencën, dhe është frymëzuar dhe e ka fituar materialin juridik me zhebi jonë, janë më të hershme. Edhe njeriu kryesor të i cili kthehet me zhebi hanefi, është imam Ibn Mesudi, sahabiu i madh i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Kjo deri më tani është e njohur për të gjithë besojse. Në Kufë në shekullin 17, në vitin e 17 Hijri, kur Umar ibn al-Khattabi radiallahu anhu e themeloj qitetin e Kufës dhe urdhëroj që të ndërtojt qiteti, e zgjodhi si alim të Kufës ibn Mas'udin radiallahu anhu dhe u tha populatës se në vend meje u adërgova ibn Mas'udin që të amësoj fejnë. Rëndësine ibn Mas'udit e din të gjithë muslimanët. Muhammedi a.s. tha se unë jam i kënaqur për umetin, ma të që është i kënaqur ibn Mas'udit. Në një hadith tjetër thot, kush do të lexoj Kur'anin ashtu si që ka zbritur, le të lexoj ashtu si lexon Ibn Mas'udi. Dhe gjitha këto ndo që kthehem më pas që të aparaqes nga vetë një libër shumë i rëndësishëm dhe do më thënës i një dietari të madh të mezhebit hanefi, ku trajtohet kjo çështje për cilin flasim ne sante. Dhe në pajtim me metodikën që unë paraqita për para jush se do të ndjekë në paraqitje në ligjeratave, në paraqitje time në këto ligjerata, ajo si që thashën është paraqitje literaturës dhe imamve, unë zgjodha një literaturë sonë të këtu për para jush, një liber për para jush dhe një imam. E libri në fjallë është Fiku Ehlil Iraku e Hadithuhum, nërsa autori i këti libri është imam Keutheriu, një emër shumë i math dhe një kolos i mendimit hanefi në të gjitha fushat e shkencës hanefit, si në akaid, në hadith, në usul fik dhe në vetë shkencën e fikut, nga i cili imam tani do të marim informacion lidhur me ambientin e të cilë ambient është zhvilluar me zhebi hanefi.
Pra, këtë që ju thash se Ibn Mesudi kush ishte dhe çfarë rëndësie kishte ai për Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, për pejgamberin tonë sallallahu alajhi wasallam. Dhe çfarë rëndësie kishte ai te sahabët dhe tabiin. Do t'ju lexojmë më pas nga kjo, ndërsa unë tani vetëm ju paraqes kështu si hirje të shkurtër në temë. Përveç asaj që tha Muhammedi sallallahu alajhi wasallam për Ibn Mesudin, Umar radhiyallahu anhu do të thoshte për të, kunejfun muli un ilmen, është një ark e mbushur me shkencë, me dije. Mesruku, një tabiin shumë i madh, i cili edhe kishte mësuar te Ibn Mesudi radhiyallahu anhu, do të thotë se dija e pejgamberit alayhis salam përfundoi në 6 sahabi, dhe ndër këto 6 krahas Aliut radhiyallahu zeti më thabitit, e Umerit radiallahu anhu, e numroj edhe Ibn Mesudin radiallahu anhu. Pra, asnjë nuk ka fije dileme në peshën dhe madhështin e personalitetit të Ibn Mesudit. Ibn Mesudi, me këtë peshë të vetën shkencore, dhe me tërë peshën e vetë si figurë e islamit, u kujdes që populata e Kufës të edukohet dhe të mësohet si është më mirë. Dhe kështu ai u mësoi me tërë përkushtimin e vet fikun popullatës së Kufës. Dhe kështu që tregojnë dietarët se në Kufë ata që kanë mësuar nga Ibn Mesudi vet, Aliu radhiyallahu anhu, edhe nxënësit e këtyre disa habive të mëdhenj kanë arritur deri në 4000 dietar. Para mendo, 4000 dietar në një qytet. Ku mund të ketë një zhvillim shkencor më të madh se ky, kur 4000 dietar, 4000 kokë të mëdha, do të kultivojnë dhe do të zhvillojnë një shkencë të caktuar, e cila ishte shkenca e fikut dhe shkenca të tjera të islamistikës si gjuha arabe, kur dihet që kemi një variant të gjuhës arabe që është varianti i Kufës. Pastaj shkenca e hadithit, e shkenca të tjera islame. Në këtë mes, u lindën, u rritën dhe u zhvilluan dhe koka tjera të tabinve të mëdha. Në rend të para Al-Kamja, një nxënës shumë i dalluar i Ibn Mesudit radiallahu anhu, për të cilën në Ibn Mesudit radiallahu anhu dhe të thoshte, çdo gjë që di unë, e din dhe Al-Kamja. E Al-Kamja pra, ishte një zëvendës i plotë Ibn Mesudit radiallahu anhu. Përveç Ibn Mesudit, Al-Kamja kishte takuar dhe sahabit tjerë të mëdhenj, kishte udhëtuar në Medinë dhe në Sham për të parë në Medinë, Umerin radiallahu anhu dhe Bidardan në Sham dhe sahabit tjerë nga Aisha radiallahu anha, nga të cilët kanë zënë dhe ka marrë ilm Al-Kamja. Pra krahas Ibn Mesudit dhe në shumë sahabit tjerë të mëdhenj, ka mësuar Al-Kamja, edhe më për atë që uhet se i ka mbledhur shkencët e kyre qiteteve të botës islamet asaj kohë. Përveç Al-Kamës, ishte Esfedi, ishte Mesruku, ishte Abdurrahman ibn Bileilaja, ishte Abdurrahman e Sulemi, kur jemi të ibn Bileilan e njohin të gjithë si kadit të math të kohës. Nërsa, Ebu Rahman e Sulemiun është një nga kurat më të mëdhenj të kohës vet, i cili kiraetin e ka marrë nga Aliu radiallahu anhu vet, po edhe e ka lexuar dhe vet përpara Uthmanit radiallahu anhu. Edhe Asimi e përcjell kiraetin e Aliut nga ki dietar i madh i Kufës Abu Rahman as-Sulemi. Pra, këto ishin nxënësit e Ibn Mesudit. Këto nxënës të mëdhenj numërohen dhe Said ibn Jubairi, që nuk janë nxënës direkt të Ibn Mesudit, për janë nxënës të nxënësve të Ibn Mesudit, si Ibn Jubejri, Shaabiu dhe Nekhaiu, Ibrahim e Nekhai, dhe shumë të tjerë, mirë për këto janë emra shumë të mëdhenj dhe të dalluar. Sejt Ibn Jubejri, për të cilin Ibn Abasi, do të thoshte kur të shkojnë njerit të marën fetfa nga Ibn Abasi në Kufë, dhe do të ju thotë, si vini të merë një fetfa nga unë, kur në qitetin tua jeton Sejdim Gjubejri, dhe të thot, ju duhet të shkoni të pjetë një Sejdim Gjubejri.
Nërsa për Amir Shabi, unë Ibn Umer, radallahu do të thashtë, kur do të shoh dhe kur do të dëgjoj se si flet ai dhe si shpjegon luftrat e pejgamberit alayhis salam, do të thotë, ti i din detajet më mirë se unë, edhe pse unë kam marrë pjesë dhe kam parë pejgamberin alayhis salam në këto luftra. Nërsa për Ibrahim Nakhaiun, një nga dietarët tabiinëve kur do të vdes, do t'i thotë një njeriu që e kishte afër. E varosët sot fekihun e botës. Edhe do t'i thotë, është më fekih më i madhe se Hasani, është fjalë për Hasan el Basri. Ai do thotë, edhe më i madh se Hasani. Edhe më i madh se fukahat e Hijazit. Edhe më i madh se fukahat e Irakut, më i madh se fukahat e Shamit. Kjo ishte pozita e Ibrahim el Nakhaiut, të dietarët e kohës së tij. Te Ibrahim Nakhaiut do të mësoj Hamad ibn Abi Sulejmani, shejhu dhe mësuesi i imam Ebu Hanifës. Dhe kur të vdes, kur të afrohet koha e vdekjes së Ibrahim Nakhaiut, dhënës të vetë do të thonë se të kusht të mësojmë pas teje, a të thotë të Hamad ibn Abi Sulejmani, të shejhu imamit tonë të madhë Ebu Hanifës, rahimahullah. Hamad ibn Abi Sulejmani ishte aq i dishëm sa që kur një nga dietarët e mëdhenj të rivajës të hadithit të kohës së tij, dhe të ullet në gjamin e Kufës dhe të jep fetfa dhe si metalje, dhe të thot. Ndoshta, ndo një djalosh nga ki qytet, dhe të ngrijet pas kësaj fetfa e dhe të thot se është gabim. Dhe kur dhe gjon këtë, Hamad ibn Abi Sulejmani dhe të reagoj në këtë mënirë dhe dhe të thot. Unë e kam parë dhe e kam takuar Ataun, Mujahidin dhe Tavusin. Pasha Allahun, si bjanukum, fëmijët tuet, gjaloshët tuet, djemët tuet, janë më të ditur se ata. Bile dhe djemët e djemëve tuet janë më të ditur se ata. Jo që e bëri këtë, si që të rëgoni ma më këthëru Hamad ibn Abi Sulejmani, për të mburur dhe për të krenuar, por për të treguar një nime me të cilën e kishte veçuar atë vetë dhe nxënësit e tij, e kur themi nxënësit e tij, fjala më njëherë shkon te Imam Joni Math Ebu Hanife ja rahimahullah. Janë më të dishëm se emrat që përmendi ai. Në këtë rreth pra lindi, jetoi, u edukua, u arsimua, mësoj, studioj dhe hulumtoj Imam Ebu Hanifja, rahimahullah. Imam Ebu Hanifja, rahimahullah, përveç se ishte një dietar shumë i madh, shumë i dalluar, veçori e shkollës së ti nuk ishte vetëm ai dhe menshuria e ti, po ishte edhe metodologjia me të cilën ai të zhvillon të fikun. Kështu që mezhebi Hanefi në krye me Imam Ebu Hanifen dhe shkolla Hanefite ishte dhe u shndërua në një akademi të vërtet, ku Imam Ebu Hanifja i mëson të nëzënës të vetë se si të japin në fetfa, se si të arrin deri në zbulimin e vendimeve dhe dispozitave të shëriatit, dhe mbasi polemizon të me të gjitha ata, mbasi binin në ujdi më në fund për një qenështë të caktuar dhe zidhen e saj, urdhron të nxënës të vetë që të arshënojnë në libra këtë mesele. Këtë të rëgon Imam Tahaviu, ku në një rëvajet të vetë, në thotë se librat e mezhebit Hanefi i kanë përpiluar dhe shkruar 40 djetarë të mëdhenj të mezhebit dhe të kohës. Pra, mezhebi Hanefi dhe metodika e ti është shura, është një mezheb shura ki, një mezheb ku një grupit saktuar ekspertës dhe djetarës të mëdhenj të dëlluar, vendosin për një qënështje juridike, për një qënështje fikhor dhe pastaj e shënojnë si qëndrim të mezhebit atë në literaturën e mezhebit. Imam Ebu Hanife dhe mezhebi Hanefi do të zhvillohen në Kufë, ku Imam Keuthëriu thot, në një qytet si Kufja, ku në qofë se do të krahasonim me qytetet tjera të botës islamet të asaj kohë, si shembul tokat e Egjiptit, në qofë se do të krahasonim, thot, ku Sujutiu me zjarin të numroj
diku afër 300 sahabit të cilët kanë jetuar në Egjipt, në Kufe, numëron e Xhliu, ka 1500 sahabi të cilët kanë jetuar në Kufe. Dhe kur e ke për parasysh numrin e madh të sahabive të cilët kanë jetuar në Kufe, normalisht se kuptohet më njëherë pesha shkencore e qytetit, nga se të gjitha sahabi, në qoftë se e vërejmë aspektin e hadithit shembull, për cilin nga pejgamberi sa, ishin nxënës të pejgamberit dhe për cilin hadith e pejgamberit, po si nxënës të pejgamberit, për cilin dhe dijen e pejgamberit, fikun e pejgamberit. Dhe kështu që Kufaja ishte një kryeqendër e shkencës islame të kohës së vet. Në këtë kryeqendër u rrit dhe jetoi Imam Jon Ebu Hanifja rahimahullah. Për të treguar këtë, unë tani ju thash se unë vetëm do t'ju paraqes atë që thot Imam Kauthari, unë do t'i referohem tani librit Fikhu Ehli l-Iraq wa Hadithuhum, që të paraqes për para jush vetë tekstin e Imam Kauthariut, që të njoftojnë ju direkt me tekstin e librit për nderë dhe për teberruk. Pasi tregon imami këtu që në vitin 17 të hijretit, Umari radiallahu anhu e themeloj qitetin e Kufës e dërgoj Ibn Mas'udin për të mësuar populatën e Kufës, të mësoj Kuranin, fikun dhe shkencët islame e kësaj populate, ai për të dhëtë thot, kunejfun muli un fikhen, vë fi riwajetin ilmen, është një arke mbushur me fikh, dhe një rivajet tjetër me ilm, me dije. Për këtë wafihi wara dhe hadithu, inni raditu li ummeti, ma radia leha ibn ummi abdin. Në një hadith për nga mërë, ale sëratë të sëram, thëtë, shkruan imam kjo thëriu. Jam i knaqër për umetin tim, me atë që është i knaqër ibn ummi abdin, është fjale për ibn Mesudën, radiallahu anhum. Wa hadithu, për të vjen dhe hadithi, thëtë imam kjo thëriu, wa të mëseku bi ahdi ibn Mesudën, mbajni besën Ibn Mas'ud, wa hadithu, dhe hadithi, men arada yaqra al-Qur'ana ghaddan kama unzila falyaqrahu ala qira'ati Ibn Umm Abdin. Kushdo ta lexoj Kur'anin ashtu siç ka zbritur, le ta lexoj sipas qira'atit të Ibn Umm Abdit, Ibn Mas'udit pra. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi, khudhu al-Qur'ana min arba'. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, merrni Kur'anin nga katër njerëz. Wa dhakara Ibn Mas'udin fi sadr al-arba'a, dhe në krye të këtyre katër vetëve përmendi Ibn Mas'udin radiallahu anhu. Hudhaifa wa qala Hudhaifa radiallahu anhu kana aqraba an-nasi hadyan wa dallan wa samtan bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam Ibn Mas'ud. Njeriu më afër me udhëzimin dhe ngjashmërinë e pejgamberit alayhis salam ishte Ibn Mas'udi. Fa Ibn Mas'ud hadha unya bi tafqih ahli al-Kufa wa ta'limihim al-Qur'an min sanati bina' al-Kufa ila awakhir khilafati Uthman radiyallahu anhu inayatan la mazida 'alayha ila an ibtala'at al-Kufa bil-qurra wal-fuqaha al-muhaddithin bihaythu ablagha ba'du al-thuqat thiqat ahli al-'ilm عدد من تفقه عليه وعلى أصحابه نحو 4000 عالم. Thot Imam Kauthariu. E ki ishtë Ibn Mas'ud i thot që u kujdes t'ja mësoj fikun popullatës së Kufës, t'ja mësoj Kur'anin nga viti i themelimit të Kufës deri nga fundi hilafetit të Uthmanit radhiyallahu anhu me një përkushtim të papar, derisa u mbush Kufja me lexues të mëdhenj të Kur'anit, Kurra, që të gjithë e dini se për çka është fjala, me fuqaha muhaddithin, saqë disa dietar të besueshëm kanë arritur të numërojnë nxënësit e që kanë mësuar të Ibn Mas'udit dhe të nxënësit Ibn Mas'udit afër 4000 dietar. Për dietarin kur thot ba'du thiqati ahli al-ilm është fjala për Imam Sarahsin në Mabsut, në këtë libër që e kemi për para vetës. Ashtu, shënon këtu në fusnot Imam Ben-Nuri,
lidhur me këtë që thot Imam Keutheriu. Nga se vetja ka treguar këtë Imam Keutheriu. Imami këtu vazhdon dhe thot se Krasi ibn Mesudit në Kufë ishte Hudhejfe, Amari, Selmani, Ebi Musa dhe sahabi të mëdhenj të tjerë. Sa për Krasin, thot Imami, përderisa Sujutiu nuk mundi të numroj më shumë se 300 afër 300 sahabi të cilë kanë jetuar në Egjipt. Te gjithul e gjli, jedhë kuru ennehu të vatanë lë kufët të wahdehami në sahabe, përmendin i gjli se në vetëm në kufë, prej sahabëve kanë jetuar nahu elfin vë khamsimietin sahabi, afër 1500 sahabi, bejnëhum nahu 70 bedrijen, në mesin e këtire, afër 70 sahabiqet bedri, dhe thot që kanë marë pjesë në luftën e bedre, ju e dini të gjithë, besoj se sahabët që kanë marë në luftën e bedri, kishin një privilegj të veçantë, në të Muhammedi a.s. dhe në mesin e sahabëve. Wa qad qala Masruk ibn al-Ajda at-Tabi'i al-Kabir, këtë që u thash, shkruan imami Matej, nuk ju lezoj resht për reshti, por atë që është më e rëndësishme nga kjo për të mos ju marur shumë kohë. Thot Masruk, një tabi'i kebir, wa gjettu ilme ashabi Muhammedin jenë të hira sitët. Kam parë se shkencë dhe dhja e shokve të pejgamberit a.s. ka përfunduar në gjashtë. Ila Aliin, wa Abdillah, wa Umar, wa Zaid ibn Thabit, wa Bidarda, wa Ubay ibn Ka'b. E këto janë Aliu, Abdullah, është fjara për Abdullah ibn Mas'udin, radiallahu anhu, Umari, Umar ibn al-Khattabi, radiallahu anhu, Zaid ibn Thabiti, e Bidardaja, dhe Ubay ibn Ka'b. Thumma wajadtu ilma ha'ulaj sitteti intaha ila Ali wa Abdillah, dhe pastaj vërejta se dije të gjithë këtyre sahabive përfundoj të Aliu dhe Abdullah. Ibn Gjeriri të regon se, thotu ndër tjera Imam Keutheriu, nuk ka patur ndo një djetar tjetër nga kohë e sahabve të cilët janë shkruetur fetfat dhe medhebet e ti në fik përveç Ibn Mesudit radiallahu anhu. Wa kana bejnë fukahaj sahabët i menjusi ashabëhu bil iltihak ila ibn Mas'ud, ikrarën minhum i wasi ilmi. Këtu shkruan imam Keutheriu dhe thotë se kishte nga sahabët djetarë të cilët i urdhënonin nxënës të vetë, i porosisnin nxënës të vetë, që të shkojnë të ibn Mas'ud të mësojnë të kaj, për të pranuar dhe të reguar ilmin dhe dijen e gjerë të ti. Këma faalë Muadhi ibn Jabal, si që ka bërë Muadhi ibn Jabal i shambull. Hajthu ausa sahibahu Amr ibn Maimun, billi Hakib ibn Mas'ud billi Kufa. E urnoj këtë në zënësëve të Amr ibn Maimun, që të shkoj të takohet me ibn Mas'udin në Kufa. Këtu imami tani përmend djetarë të daluar të cilët kanë mësuar të ibn Mas'udit, për unë do t'ju përmend vetëm ato që ju të regova nga se janë emrat të rëndësishëm për ne. Ebu Abdurrahman, Abdullah ibn Habib e Sulemi, a i karu e imathi cili e mori kirajetin nga Aliu radiallahu anhu dhe e paraqiti dhe thot ledzoj për para Uthmanit radiallahu anhu dhe Zejt ibn Thabitit dhe nga i cili Asimi e ka pranuar kirajetin dhe prej Asimi dhe për cilë Hafsi kirajetin ti. Përmend për imami Al-Kabe ibn Kajs e Nekhaj, për cilin ibn Mesudi ka thënë ashtu si që thash, la a'lemu shëjën, illa wa Al-Kabe ja a'lemu. Nuk gjdo gjë që e di unë, e din edhe Al-Kabe ja vetë. Për tire ishtë Esvet ibn Jezid, ibn Kajs e Nekhaj, Esvet ibn Jezidi, ishte, vë hua, ibn Ekhi Al-Kabe, ishte djali vë lauta Al-Kabe, zdo më thënë, e kishte Al-Kamen Ajr, nërsa vetë Esvet ibn Jezidi ishte daja imamit të ehlil Irakut, vë kane, si shtat imam Keutheriu, vë kane khala imami ehlil Irak, Ibrahim ibn Jezidi në Nakhai.
që dhe thot Esvedi ishte Daja Ibrahim Nakhiu. Këtu shihet sinxhiri i fuqishëm i mezhebit Hanefi. Dhe ndërto përment imam Keuthëriu këtu, wa minhum Abdurrahman ibn Abi Leila, i cili edrak 120 min as-sahaba, ka rritur 120 sahabi. Wa aktharu haula, në fund të faqes imam Keuthëriu thot, dhe shumica e këtyre emrave që përmendëm, leku Umar wa Aishat ajdan, wa khadhu anhuma, e kanë takuar Umarin dhe Aishën dhe kanë marrë dije dhe mësim për tyre. Pasta e vazhdojnë imami dhe përmend Kusejit ibn Gjubejrin, Amir Shabiun, Ibrahim e Nëkhejun dhe fjalet që kanë thënë imamët e sahabës ibn Umar dhe ibn Abbas dhe djetarët të tabinjëve për to. Dhe më pastaj imami të regon për rëndësin imam Abu Hanifes në formë shumë të gjerë këtu, mirë po unë do të lexoj këtu, do të zgjedh këtu për ju, vetëm atë që është më rëndësi që ju të mbani mend dhe është më e njohur. Edhe për ata që e dinë, pasi të përsërisëm, do t'ju ngel më tepër në kujtesë. Pasi tregon imami se te një imam i madh, te imami ehlil Irakut, te imami i popullatës së Irakut, siç e quajnë Ibrahim an-Nakhiu, imam Keuthëriu, dhe siç quhet në historinë e shariatit, Ibrahim an-Nakhiu, ka mësuar, thot Hamad ibn Abi Sulejmani, shehu, mësuesi i imam Ebu Hanifes, rahimahullah. Ndërsa për imam Ebu Hanifen, se kush ka qenë ai, na tregon vetë takimi i Lejth ibn Sa'dit me imam Malikun, radiallahu anhu, ku Ebi Lejthi, e pyetën, Lejth ibn Sa'di më falni, e pyetën imam Malikun sepse i e gjërësuar. Dhe imam Maliku i thot, jam takuar me Ebu Hanifën o Mesri. Dhe në një tërgim tjetër, i thot imam Maliku, kam takuar për im kur flet për imam Ebu Hanifën, thot, kam takuar një njeri që në qofë se do të thoshte për këtë shtill të xhamis se është prej ari, do të sillte argument për të vërtetuar këtë që tregon zgjuarësin mendor dhe forcën logjike të imam Ebu Hanifes për shtjellimin, zbërthimin dhe argumentimin e sendev. Këtu imami tregon se çka thot Imam Ibn al-Jauzi në librin Muntadham, ku thot, laja për ima lidhur me imam Ebu Hanifën dhe vëren kështu. Laja khtarifun nas fi fahmi Ebu Hanifa, wa fiqhihi. Ska as një dilem në mesin e djetarëve njerëzve lidhur me kuptimin, me mendjen dhe të menduarit e Ebu Hanifës dhe fikhun e ti. Ka në Sufjan al-Thauri, vë ibn al-Mubarak, li e kulan, Sufjan Theuri vet, dhe ibn al-Mubarak u thonin, Ebu Hanifeta, efkahun nas, Ebu Hanifja, është fekihu mëj mafi njerës. Vë kile li Malik, vazhdojnë më të tje ibn al-Gjauzi. Vë kile li Malik, helë rëjtë Ebu Hanifa, i është pjetur imam Maliku. A e ke pare Ebu Hanifen? Kale, dhe e ka thënë, Rajtu rajulen, lau kallame ke fi hadhi hisarje, en je gjale ha dheheben, le kame bi hujgjati. Kam pa njeri si kur të kërkoj nga aj që të bënd të artë këtë shtil, do të bënd të këtë më argumentin e vetë. Vë kale Shafi'i, nërsa imam Shafi'u për imam Ebu Hanifën, thot, en nasu ijalun fil fiqhi ala Ebi Hanifa. Njerëzit janë të varur në fikë, për e buhan nga e buhanifja. Vë kalë lë kadi ijat fi tërti bil medarik. Vazhdojnë imam Keuthëriu më basë kësaj që për të cilë nga ibn Gjauzi, dhe të regonë se imam kadi ijati në librin tërti bil medarik, thotë kështu, kalë lejth li malik, lejth ibn Saadi, është një djetari math, me zhebi i të cilit, ka qenë
i fuqishëm, gjatë ka qenë prezent dhe është ndjekur në Egjipt në kohën e tij dhe pas kohës së tij derisa e mbuloi Mezhebi Maliki dhe u përhap në Egjipt. Imam Lejthi i thot Imam Malikut: "Era ka ta'raq." Shoh se po djersit. Fekale Malik, e Maliku i thot: "Ariktu ma Abi Hanife, u gjersova nga Ebu Hanifja, innehu le faqihu ja Mesri." A e vërtet është fekih, o Mesri. Dhe thot, vërtet është një fekih i forë dhe Mesri, i cili me fikun e vetë, me debatet e vetë të thella, dhe me diskutimet e fuqishme, fikhore të tije, me Imam Malikun e ka bërat të djersitit. Ki ishte Imam Ebu Hanifeja. Edhe kjo ishte veçoria, si që tërgon Imam Tahawiju këtu, ku përmend se, kana ashabu Ebi Hanifet alledhina dawanu ma'hu al kutube 40 rajulan. Ishin djetarët që kras Imam Ebu Hanifes e përpiluan ose shënuan dhe shkruajtën veprat e fikhut 40 vetë, kubera al kubera, të mëdhenj nga të mëdhenj. Me gjithë këtë, pas gjithë kësaj, kuptojmë se ajo që thashë në fillim, kush ishte ambientin e të cilin ambient, u paracit, dhe u përhap dhe u zhvillua fiku Hanefi. E pamë, kjo ishte Kufja, e pamë në cilin e Kufës si qitet. Qitet ku 4.000 djetarë të zi ka mësuar nga Ibn Mesudit dhe nëzënës Ibn Mesudit kanë jetuar. Qitet në të cilin 1.500 sahabi kanë jetuar. Qitet në të cilin të rëgojnë djetarët, edhe një për tyre thotë se Enes ibn Sirini, kur shkon në Kufë, të rëgojnë dhe thotë, kur kam shkuar në Kufë, kam parë se 4.000 student studionin hadithin, ndërsa 400 të tjerë veç me ishin fukaha. Një qitet ku ka kaq numër të madh muhadithinësh dhe kaq numër të madh fukahash, paraqitet një shkollë, tregon për forcën e asaj shkolle dhe bazat e fuqishme të saj. Pra ky ishte mezhebi jonë Hanefi në fillimin e tij. Dhe jo rastësisht u zhvillua dhe u përhap në tërë botën islam më shumë sa mezhebet tjerë. Mirë po, me përhapjen e mezhebit normalisht se paraqitin dhe kundërshtarë të mezhebit dhe shkollës së mezhebit të Hanefi, kundërshtarë të cilët, duke filluar nga vetë imami dhe me themeluesi i mezhebit, Imam Ebu Hanifja, dhe më pasaj edhe të nxënësit e tij, edhe të vetë përmbajtja e mezhebit, do të sulmojnë, do të kritikojnë, dikush me qëllim të mirë, dikush me qëllim të keqë, për të mundur të kufizohet shtrirje e tij. Dhe kjo ka ndodhur krekëput me mezhebin tonë Hanefi, me Imam Ebu Hanifën, të gjithë ju, që jeni të interesuar dhe keni lexuar për shkencën e fikut dhe për historikun e fikut dhe për Imam Ebu Hanifën dhe për nxënësit dhe mëdhebin e tij, e dini se çfarë kritika që janë bërë vetë Imam Ebu Hanifës, se nuk ka ditur shembull hadith, se i ka refuzuar hadithet dhe i ka dhënë përparësi mendjes së lirë ose studimit mendor të lirë. Nuk jep pesh hadithit, ka shumë pak hadithe mezhebi. Shpifje këto të cilat nuk kanë asnjë bazë, në qo se vetë dhe të shikoj në qëfar djepi ka lindur në zhvilluar ki mezhep. Mu për atë dhe paraqita unë këtu dhe zgjodha librën fiku e ahli liraku a hadithu më timam keo theriut. Që të shihni se në qo se dhe të shihje vetë ambientin ku ka lindur në zhvilluar mezhepi, nuk do të mund të besoj që një mezhepi cili ka lindur në mes muhadithinësh, në mes ekspertës të gjuhës arabe, në mes të kurave, në mes të fukahave dhe imamve të fukahave, do të ishte i varfër nga aspekti hadithor, do të ishte i varfër nga aspekti fikhor, do të ishte i varfër nga aspekti gjuhësor, ose do të ishte i papjekur në të gjitha këto shkenca. Pra nuk do të mund të pranoj këtë, vetëm kur të shihje se ku është zhvilluar ki mezhep dhe kokët të cilat kanë ndihmuar në zhvillimin e ki mezhep. I po si të qoftë, janë thënë kritikat e këtila, dhe unë këtu, prap do të paraqes për para jush disa përgjigje të cilat u jipen
kundërshtarët e mezhebit dhe kritikëve të mezhebit në disa baza të mezhebit. Nga se ju besoj se keni të njohur që mezhebi Hanefi në bazë si baza të fikut i ka Kur'anin, Sunetin, Ixhmain, Kijasin, Istihsanin dhe Urfin. Ajo që është sulmuar më tepër i mezhebi jon është Rejji, që është sinonimi Kijasit dhe Istihsanin. Do të tërgojmë se çka është istihsani. Dhe mu për këtë, Imam Keuthëriu këtu, në këtë libër, i bën një shpjegim shumë të mirë çështjes së rejit, se çka është reji, dhe se a është e vërtet se është një emet të posedosh një rej. Rej është mendimi lirë, por jo veç mendimi lirë. Po për të qenë më precis, ne nuk është mendimi lirë, se mendimi lirë mund të jetë një rej an hawa, si që thot imami këtu. Mendimi lirë i cili nuk mbështet në bazët shëriat. Fjala për rejin për të cilin ne flasim këtu, është fjala për rej i cili lind nga burimet e shëriatin dhe nga tekstet e shëriatin, nga tekstet e fes. Në rend parë këtu, lind nga Kurani dhe Sunet i lidhur me dispozitat e shëriatin. Dhe ki mendim logik, ose ki vështrim logik, dhe ki studim logik, i cili bën përpjekje për të nxjerrur zgjidhje për një çështje të caktuar, mbështetur në tekstet e shëriatit, Kurani dhe Hadithi, ki është reji për cilën është fjalë. Për atë, thot imami, e definon rejin dhe ndan në di loje, mendimin pra. Dhe thot kështu, reji wal ijtihad, në titullin reji, mendimi dhe ijtihadi, Imami shkruan kështu. Waradet fi rëji, atharun të dhumuhu, atharun të ndahuhu. Lidhur me rëjin, mendimin, kemi hadithet të cilat e shajnë atë, e poshtrësojnë atë, u atharun të ndahuhu, dhe hadithet të cilat e lëvdojnë atë. Wal medhmum, aj që është i përbuzur, huwa rëju anhawa, mendimi që motivohet që ngrihet në epsh, në qefë. Në pikat qefit njerëz. Ky është mendimi i cili është i përbuzur nga islami dhe përbuzet në hadith. Wal mamduh, ndërsa mendimi i cili është i lëvduar, huwa istinbatu hukmin nazila min an-nas. Është zbulimi i hukmit të një dukurie nga vetë tekstet. Ala tariqati fukahai sahabeti wa tabi'in wa tabi'ihim, si pas metodës së fukahave të sahabve, të tabinve, të tebi tabinve. Bi raddin nadhiri ila nadhiri, fil kitabi wa sunna. Duke u këthirë një qështje, me qështjën e njashme, si ajo të përmendur në kitab, në Kur'an dhe në sunna. Pra, ishte i pari një mendim i cili, një mendim lidhur me shëriatin, jo një mendim për botën, jo një mendim për njeriun, jo një mendim i lirë thjesht, nuk flasim për literaturë e për kulturë tani këtu. Flasim për një mendim i cili ka të bëj me shëriatin, me jurisprudencën, me çështën juridike, me të drejtën e shëriat, me fen, me islamin. Është një mendim i nënshmuar dhe i përbuzur ai i cili frymzohet dhe lind nga një epsh, nga një heva, nga një qef, nga një motiv i mbrapsht. Wal menduh, ndërsa që është i lëvduar, është ai mendim, vështrim, logik, i cili ka për qëllim të nxjerr vendimin e shëriatit për një çështje, për një dukuri e cila paraqitet, por nuk përmendet me emër në shëriat. Do të thotë nuk përmendet në tekste për emrin, në tekstet kuranore dhe të sunetit. Ki mendim pra është i lëvduar. Se është i lavduar ki mendim, ta shpjegoni imamin në disa faqe këtu në mënyrë të shumë të shtrirë të zgjeruar se as një nga fukahat nuk mund të shpëtoj pa mos poseduar një mendim të këtil. Se në qofë se një fekih nuk do të kishte një mendim, një studim lidhur me çështjet e fikut, për meselet që ekzistojnë në zgjidhje tekstuale dhe për ato të cilat paraqitet dhe nuk ka zgjidhje tekstuale për ato. Nuk mund se si të quhet feki. Mu për atë, të gjithë fukahat kam patur hisën e vetë, kam patur një mas të caktuar
pjesë në këtë mendim shëriatik ose në këtë mendim logik lidhur me tekstet e shëriatit dhe çështjet që paraqiten. Po si lindi kjo që të luftohet rejji? Rejji duhet, për të kuptuar më mirë ju, duhet rejjin me njëherë të kuptoni si sinonim të kjasit, nga se kjasin është rejji për të cilin flasin në këtu. Kjasin është ajtë cili i bën krasim me sendë për cilat janë përmendur në tekstet fetare, në Kur'an dhe Sunne, me një qënëshe tjetër e cile nuk është përmendur për paraqitit dhe kanë një motiv, kanë një illë, kanë një shkak të përbashkët, i cili shkak pasta janë është faktor për të marrë një vendim të njëjtë, ose për të patur një hukmë, një dispozit të njëjtë për qënëshen për katës. Si ka filluar të sulmohet rëji në fikë, që tash është si kjas. Imami këtu paraqet atë që i thot Imam Gjesasi këtu, Imam Ebu Bekër al-Gjesas në librën al-Fusul, fil-Usul, që quhet ndryshe si Usul al-Gjesas. Dhe është Zoti që dhe një herë ne të paraqesim këtu për para jush, çështje të usulit fikut nga ki Imam Kolosi jon. Dhe tregon imami këtu se si e tregon historikun e paraqitjes së zërit i cili ka luftuar kjasin si basë shëriatit, dhe Imam Gjesasi këtu, në këtë libër të usulit, tregon se njeri i pari cili e ka kundërshtuar kjasin si basë shëriatit është Ibrahim Nadham, është një Mu'tezili i madh. Kur them Mu'tezili i madh për Mu'tezilit dhe për shkollë Mu'tezilite, jo për ne si ahli sunne wal gjemaah. Në dhamja është a i pari cili e kundërshtoj kjasin si burim të shëriat. Dhe unë do të ledzoj këtu këtë që thot Imam Ebu Bekër al-Gjesasi në Fusul. Thot imami kështu si e paraqet imam ke u thiru në këtë libër. Pasi e tërgon Imam Gjesasi situatën e sahabë të cilët kanë alejhi fukahu sahabët e tabiin min al-kauli bir ra'i. Pas i tërgon se sahabët, fukahat e sahabët e tabiinve pranonin ra'in, mendimin fikhor, mendimin logik lidhur me shkencën e fikut, hulumtimin logik në meselet e fikut, që ne e quetëm si kjas, pas i tërgon këtë situatë, thot, ila e nëshe e kaumun dhe u gjahlin bil fikhi u asuli, nërëse u paraqet e njerës të cilët ishin ignorant lidhur me shkencën e fikut dhe usul fikut, la ma'rifet e lehum bitari kati salaf, nuk e kishin të njohër metodën e selefit, u la të dhe kali lë iqdama ala lë gjehala, dhe atë që ruheshte nga kjo ignorantë së vetje, u e tiba il hewa, u e tiba il ehwa il beshja, dhe atë që ruhe nga djekë e epsheve, të ulta, elleti khalefu biha sahabe me të cilat epshe i kundurshtuan, sahabë dhe vetë, vë mën ba'dëhum min akhlafihim dhe ata që erën pas tyre. Fe kane awala mën nëfë l'kijas vë l'ishtihat fë ahkamil havadith, kështu që i pari i cili e mëhoj kijasin, e unë ju thash, me njerë dhe të kutoni rëjin dhe kijasin, një, a i cili i pari e mëhoj kijasin dhe ishtihatin në hukmet e shëriatit, në hukmet e dukurive që paraqiten, ishte Ibrahim Nadhami. Wa ta'ana ala sahabati min ajli qawlihim bil qiyas. Dhe përveç kësaj që e mohoja e kijasin, ai i shau ose i lëndoi edhe sahabët për shkak të kësaj të qëndrimit të tyre, qëndrimi i cili pranon të kijasin sipas shariatit. Wa nasabahum ila ma la yaliqu bihim. Dhe tha për to atë që nuk u ngjan atyre. Wa ila diddi ma wasahum billah. Dhe ju tha veti të kundërta nga ato të cilat me të cilat i kishte përshkruar Allahu xhalla xhelalu. Wa athna bihi alehim dhe i lavdoi me ato veti Zoti sahabët. Që të thotë në dhami përveç asaj se e mohoi kijasin, ai i shau dhe sahabët, por i shau në formën e veti në nënshmoj sahabët, duke thënë për ata dhe duke i
atribuar ata me atribute dhe veti me të cilat nuk i kishte atribuar Zoti. Thotë, në qoftë se Allahu i qunë të ditur, të supozojmë, sa që Zoti thotë radiallahu anhum wa radhuan, Zoti është i kënaqur me ata dhe ata janë të kënaqur me Allahun, këtë të thoshte të kundërt në këtyre vetive. Thumë të tëbja hua la hadhe lë kaul nëfarum minë lë mutekellimin lë bagdadijin. Dhe pastaj në dhamin ndoqen dhe një grup të mutekelliminve të Bagdadit. Mutekellimin mu'tezili pra. Për të cilët thamë brëm, Imam Ebu Hanifja ndaloj gjallë në vetë Hamadin të ndiqë të kelamin e tirët dhe hinte në debatit të kelamit me to. Jo mutekelliminet e ehlis sunetit. Illa enëhum lëm jetë anu ala salafi këtani. Vetëm se këta mutekellimin të Bagdadit, nuk i shanë djetarët e selejt të ashtu si i shau dhe i nënshmoj në dhamive. Welem i buhum dhe nuk përmendën të meta për to ashtu si përmend të kive. Mirë po bënë dhe këta shumë lëshimit të më dha në haku në sahabë. Vazhdo një imami këtu, imam Gjesasi tani, derisa përfundon dhe thë. Thumë të tëbja humë rëgjullu minë lëhashvi, dhe pas kësaj, pas këtyre erdhi njëri i cili ndoqi këta dha ishtë juridu Davud ibn Ali. Dhe thot, ka për qëllim imam Gjesasi këtu, këta njëri për cilin flet këtu, ka për qëllim Davud Zahirion. Lem jedri ma kala ha ulaj, ula ma kala ha ulaj. Nuk e dinte, asë që ka thana ta, asë që ka thana ta, u e khalë tarafa min kelamin e dha, mori një pjesë nga ajo që thoshte në dhami, u atarafe me kelami të kelimi Bagdad, dhe një pjesë nga kelam, nga ajo që thonin mu të keliminet e Bagdadit, min nufat il kjas, nga ta që mohon kjasin, fehtë gjëbihi fina fil kjas u lishtihat, dhe argumentoj me to për të muhuar kjasin dhe ishtihatin. Ma gjahlihi, me patiturin e ti, bima të kellem e bihil ferikan, me atë që e thanë këto di grupet të mutekelliminëve. Pra, kush ishte ai i pari cili e kundërshtoi mendimin ose kjasin ishte në dhami. Dhe më pastaj e morën mutekelliminët e Bagdadit dhe pas mutekelliminëve e Bagdadit por paraqitet Davud dhe Zahiriu dhe mezhebi Zahiri ekziston, ka ekzistuar mas Ebu Davud dhe Zahiriu, po edhe sot e kësaj dite, në literaturë shemë, në Ezherë dhe në universitetet tjera, mësohet dhe mëdhebi Zahiri, dhe ka edhe djetarë të cilët edhe e paraqesin mendimin e këti mëdhebi dhe Daud Zahoriut dhe më pasaj dhe të Ibni Hazmit në qështë të shëriatit të caktuara. Mirë po imami këtu e paraqet të si Gjehul, njeri nga hashfi dhe në thot i cekur e ignorant Gjehul, i cili nuk din të bazën ose thelbin asa që thoshtë në dhami dhe që thoshtë në mund të keliminit e Bagdad dhe edhe kisja ata duke i ndjekur dhe imituar ata verbazi e më hoj kjasin si bazë të shariatit. Kush është një dhami, të rëgojnë imam të kelamit sen të shumë të shumëtuara për të si imam Kahir el Bagdad në El Ferku Bejn El Firak, ku të rëgojnë se shumica e vetë mua të zilive kanë dhe në fetë fasa është kafir, ose se ka bë kufër në dhami. E ku mbet me djetarët e ehlis sunetit se si mund të kenë vlerësuar në dhamin dhe figurën e ti. Pra, ja se si është fillimi atyre të cilët e mohojnë kjasin si basë shëriatit. Është imam e tyre në dhamin dhe grup të motë të zilive të caktuar. Imami vazhdojnë në baska historiku që e përmend nga imam Gjesasi dhe thot, Farra ju biha dhe lma'na wasfun madihun Jusafu bihi kullu feqi. Në bas të definicionit që e kuptuam, se qka është rëj, mendimi, për të cilin flasëm, thot imami, ki mendim është i lëvduar, me të atribohet gjdo feqi. Dhe kjo të regon për holsin e mendimit të tire, dhe thellësinë e mendimit të tjerë në shkencën e shariatit. Për këtë Ibn Kutejbe në librin Ma'arif, për shembull, dhe dietarë të tjerë si Ebul Walid el-Baxhi me ashabi rai, kur thonë ashabi rai, me këtë term nën kuptojnë fukahat, dhe kështu për shembull Kutejbeja, Ibn Kutejbe,
Kur thot ashab rraj, ndërto e Fut, Euzain, Sufjan Theurin, Malik ibn Enesin dhe tjerë. Ndërsa ne e dim që Euzaja është feki, Sufjani është feki, Malik ibn Enesi është feki, dhe si të këtila i Fut në grupin e ashabi rraji, i thtarëve të rrejit, i thtarëve të kjasi, pra i thtarëve të fikut, thua në ndryshë. Është më rëndësi këtu një vërejtje që i bën Imam Keuthëriu. Nuk lidhet kjo me mezhebin tonë Hanefi, por lidhet me historinë e shariat dhe ndarjen e shkollave në shkollat të rrejit, ashabu rrejit, që është që kanë për të gjithim këta studiues, e fjala këtu e imamit është për Rashid Ridan, i cili dhe njerës pas ti, djetarë të vashëm bën një darjen në shkollën ose në medresen e fikut, rrejit, ke cila medrese, të cila shkollë e numrojnë Ebu Hanifën dhe mezhebin Hanefi, dhe për balë sajeve në shkollën e hadithit, medresen e hadithit, dhe ati numrojnë Imam Shafiun, Imam Malikun dhe dhe tjerë. Mbështetur në këtë që ka qenë standarde dhe ka qenë si qëndrim zyrtar dhe valid në shkencët dhe historisë shëriat dhe të imam të e dhe fukahat e umetit për para kësaj tendenci të ndarjes në dy rrimat të shkollave të shëriatit, imami thot, kjo ndarja është e pa bas, nga se si që pa, Euzaif vetë, si që bënë Velid el-Bajji është një djetar i madh maliki, dhe si që veprojnë në Kutejba, vetë Euzain, vetë imam Malikun, vetë imam Theuriun, Sufjana Theuriun, i numron në kategorin e fukahave me termin ashabu rraj, do të thot i thtarë dhe shkolla e rrejit, jo shkolla e hadithit. Nga se shkolla e hadithit në qarqit shkencore të vjetra kanë nënkuptuar vetëm për cilësit e hadithit. Pra ndaj thot imami këtu, wa emma ahlul hadith, fa humë rrua e nëkala. Ndërsa ahlul hadith, djetarët e hadithit, ato janë për cilësit e hadithit. Në thot, vetëm që për cilin hadith, e jo fukaha. Dhe vetë Ramuhur Meziu, në librin Fasil, të regon këtu, po edhe Khatibi, edhe Ibn al-Gjauzi në Telbis, Telbis i Liblis, të regojnë se si ruvat të hadithit, për cilës të hadithit, të cilët nuk kanë studiar fikun dhe kur janë përpjekur të japën në një fetfa, në një shpjegim të fikut, kanë bërë lëshime të papara, kanë bërë lëshime shumë të mëdha. Që do të thotë, kemi dietarë të hadithit, që janë vetëm dietarë të hadithit. Dhe kur është thënë ehlul hadith, ose shkolla e hadithit, në të kaluarën janë kuptuar për cilës të hadith. Ndërse kur është thënë ehli raj, ose shabu raj, janë kuptuar fukahat, qofshin ato nga ata fukaha që këto tendencët të reja i quen si fukaha të shkollës së hadithit, si që është imam Maliku, imam Sufjan Theuri, qofshin nga ata fukaha të cilit i takojnë krahu të ehli rejit, si që është imam Ebu Hanifja, Ibrahim Nekhaiu, Hamad ibn Sulejmani dhe nëzështë imam Ebu Hanifës pas ti. Pra, ndarja në shkollë të hadithit, si që të imam Keuthëriu, dhe në shkollë të rejit, mrenda fikut është e paqëndrueshme. Fiku njef vetëm fukaha, ndërsa hadith janë muhadithin, sepse nuk mundet të kesh dietar fukaha pa mos patur rej, pa mos janë i thtarë të rej. Ata të cilët nuk kanë rej dhe nuk kanë studim mendorën lidhur me çështjet e shariatit, ato janë thjesht për cilës të rivajeteve të haditheve, ata janë muhadithun. Ndërsa si emër i përveçëm, thot imami këtu, duke për cilë nga Tufi, nga Suleiman e Tufi el Hanbeli në libri Mukhtasar Rauda, thot, wa emma bi hase bil alemija, si emër i përveçëm ehli rrej, fe hua fi urfi salafi min arrua, ba'de mihnat i khalq il Kur'an, si emër i caktuar, si emër i përveçëm, në traditën e selefit, të gjeneratëve të parë të përcjellës të hadithit, mbas mihnës sprovës së Kur'anit, sprovë e cila lindi nga Mu'tazilit, në kohën e Abbasidëve,
Që u besoj se e dini se për çka është fjala, është krijani Kurani i krijuar, nuk është i krijuar. Mbas kësaj periudhe, mbas kësaj fitnie të madhe, si emër i veçantë, i përveçëm, emri Ehlur Rej, në kuptonte Ehlul Irak, djetarët e Irakut, ve hum Ehlul Kufa, e këto ishin djetarët e Kufës, Ebu Hanife, ve men tabi'ahu min hum, Ebu Hanifja, dhe ata që ndoqen ato. Mirë, për kur është fjala për Ebu Hanifën dhe mezhebin Hanefi si ashabur rej, për këto është vetëm si epitet, si lëvdat, si veti, atribut, që dërgon thellësin mendore dhe logjike të këtyre dietarëve në zbulimin, hulumtimin dhe shqillimin e çështjeve të shariat, e jo si në çmim. Dhe për këtë janë të njohur fukahat e mezhebit Hanefi për forcën dhe argumentin logjik të fuqishëm dhe diskutimin e mbështetur në logjik në çështjet e shariat. Pra e pam se nuk është në çmim të jesh min ehli rej, po është lëvdat të jesh nga ehli rej. E në qofë se vetëm ne hanefit quemi si ehli rej, mbas mihnës së Kuranit, mbas fitnës së Kuranit, fitnës së Kuranit, krimit dhe mos krimit të Kuranit, e njihni e para e treguam se për çka është fjala këtu, atëherë kjo është bërë për të treguar forcën e mezhebit hanefi, jo për të treguar si të dobët, dhe si njerës të cilët merën me diçka që nuk ja vlenë. Atëherë mund të krenohemi që jemi ehli rej, nga se kemi mendim të thellë në shariat. Përveç kësaj se ne i japëm për parësi rejit, a ju e patë se për çfarë reji bëhet fjala, ne jemi akuzuar se ne mbështesim istihsanin. Dhe këtu edhe vetë është një orë dhe kritike imam Shafiut, i cili thot men istahsana faqad sharra'a, ai i cili mbështet istihsanin, ai bën shariat të vetin. Kjo është gabim gjithsesi. Siç tregon imam ton, siç tregon imam Xhesasi dhe usulinë të mëdhenjtë të mezhebit ton, dhe ashtu si i përcjell këtu edhe vetë imam Kautheriu. Nuk është fjala për një istihsan i cili istihsan mbështetet në epshe dhe në qefin e vetë fekihut. As një feki i joni, po as një feki nuk mund të mbështesin një istihsan të këtilë. Apo si që e definon Ibni Hazmi, cili është një prej atyre dhahirinve që i luftojnë këtë bazë, ashtu se luftojnë dhe kjasin vetaj, dhe e definon si ndjekje epshesh, dhe ajo që i përshtatet shpirit të njeriu dhe që nuk i përshtatet istihsani, dhe thatë kështu. Në librin i Hkam, Ibni Hazmi e definon kështu istihsani dhe thatë, bjennehu ma shtahet hun nefsu, wa wafaqaha, khata en kane u sawaben. Istihsan është një qeshje të cilën e zgjeth, shemu fekihu, mbështetur në atë që i pëlqen ati, dhe përputhet me qefin ati. Qofta jo që është që gabim, apo qofta i qëndrim gabim, qofti i saktë. Kjo së është të vërdet. Nuk e njeh me zebi Hanefi këtë istihsan, në basë të cilit fekihu, Hanefi, e studion një dukuri që paraqitet njët, dhe në qofë se i vjen mirë ati si njeri, atëherë, thotë se kjo është halal. Në qofë se nuk i vjen mirë, thotë se është haram. Nuk është kjo bazë shpirtërore, ki motiv subjektiv, ai cili e ka bërë mezhebin e Hanefi të mbështes bazën istihsanit si bazë shëriatike. Prandaj, thot imami Kautheriu këtu, imam Kautheriu këtu dhe thot, dha në unasu me men lam ju meri si l'ilm, wa lam ju të l'fahm, enën l'istihsana indë l'hanafia hua l'hukmu bima jashtahihi l'insan wa jahvahu wa jaladhuhu. Njerës të cilët nuk janë marrë me ilmë, nuk kanë shëshitur ilmin, dhe nuk u është dhënë të kuptuar, mendojnë se istihsanit e hanefit është të gjikuarit në bas të asaj që e dëshiron njeriu, e pëlqen dhe ka knatësi. Hatta fasar hu Ibn Hazm, sa që Ibn Hazmi
e definon në librin Ihkam istihsanin dhe thot bjen në huma shtahet hun nafsu u afaqaha khata an kana u sawab. Istihsan është ajo si u thash më parë se shtot Ibn Hazm. Istihsan është diçka që pëlqen njeriu dhe përputhet me qefet dhe epshet e tij, qoftë gabim apo qoftë vërtet. Lakin la yakulu bi mithli hadha al-istihsan faqih min al-fuqaha Fatima al-Kathiri. Asnjë fëki nga fukahat s'ka thënë për një istihsan të këtij, ulas që ka mbështetur një istihsan të këtij. Falau kana hadha murad al-hanafiyyah bil istihsan. E sikur të ishte ky qëllimi i hanafive me istihsanin, la kana al-mukhalifin mil'u al-haqqi fi takri'ihim. Do të kishin plotësisht të drejtë tishanin e ti sulmojnë kundërshtarët hanafit. Wa radd alayhim. Dhe të dëmajnë ata. Mirë, po nuk është kështu. E se nuk është kështu, prapi referohet Imam Kautheriu Usulul Jassas, dhe më për atë e kam sjellur këtu nga librat e usulit. Sepse thot imami është nga ata të cilë në mënirë më të qartë e ka paraqitur istihsanin nga usulinët e mezheve. Ashtu sa e di unë, thot Imam Kautheriu. Dhe imami këtu thot, në kapitullin e istihsanit, wa gjemiu ma jekulu fi ashabuna bil istihsan, finhum kaluhu makrunën bidela i lihi vë hujëgji. Gjdo meselet të cilën e kam bështetur djetarët tonë, thot imam Gjesasi, Bubekër Gjesasi në Fusul, e kanë bërë atë mbështetur në argumente të caktuar të cilat e kërkojnë atë. La ala gjihet i shëhua, jo për qief, u e të tiba el hewa dhe për të ndjekur epshet. Shumë e qartë. Me këtë më njëherë u hudhposhtat që thot Ibn Hazmi imam Ebu Bekër el-Gjessasi. Do të thot istihsani i cili mbështetet në qefin e njeriu dhe atë që i përshtatet dëshirës së ti, këtë se mbështesin, thot djetarë dhe me zemët Hanefi, se prano në asë një mënyrë. Për shka pranojnë djetarët Hanefi? Më poshtë, thot imamin kështu. Lëmma kane ma hasenahu Allahu ta'ala bi iqamet i dellaila la husnihi mustahsana. Për të tërguar se pse e shërben këtë terminologi për një pun të caktuar, për një liqit të caktuar të shëriat të Hanefit, i këthejt vetë Kuranit, imam Gjesazë dhe thot, për një pun të cina Allahu me argumente e quen si të mirë, dhe e emron, emrton si mustahsana, si të mirë, si hasan. Gjazër dhe lëna, i tlaku lefët listihsan, pas kësaj, në lejohet neve që atë pun të quem, ose atë dukurjat, send atë gjënë të quem istihsan. Fi makamet i dilalet u bisihatihi. Për atë që kemi argument se është sah, që është shëndosh, pra, shëriatikisht, jo që është shëndosh kështu si dukuri, po shëriatikisht që është shëndosh e qëndron. Wa katë në debë Allahu ta'ala ila fi'li dhe Allahu e ka bërë, kanë nxitur të bëhet një vepër e tillë. Dhe e bën obligim udhëzimin me të, për atë që e bën atë punë. Fe kala azze min kailin, dhe kështu thë Allahu thot, fe beshir i badi lëdhine jes të miru në lkaule fe të biu në ahsana, u lajk lëdhine hedahum Allahu, u lajk hum u lulë albab, për gëzoj robët, e mi ata të cilët, jes të miru në lkaule, dhe gjojnë një thënje dhe e bëjnë më të mirën e asaj që kanë dëgjuar. Ata janë që i ka vëzuar Allahu dhe ata janë që kanë mendje. Vëruja në Ibni Mesudin radiallahu anhu, për cilën nga Ibni Mesudin radiallahu anhu, më rëfua në ilë nëbi sallallahu alaihi wasallam, se ka thënë, ma rëahu lë muslimun e hasanën, fa hua indë Allahi hasanun, wa ma rëahu lë mu'minun e sejin, fa hua indë Allahi sejin. Atë që i shojnë të mirë besimtar, të shtë mirë të Allah, atë që i shojnë të keqe besimtar, të shtë keqe të Allah. Do të thotë, atë që i shojnë Allahu të mirë, argumente janë këto të shëriatit, që Allahu ndonjë punë bën të mirë, e quan të mirë, mbas të ajetit që lexuam, dhe nxitën të bëhet ajo punë. Dhe në qoftë se më pastaj besimtarët e mëdhenj e shohën të mirë një punë, është e mirë te Zoti, siç thot hadithin, nëse e shohën të keqe një punë, është e keqe te Zoti. Ktu është baza e istihsanit, thot Imam Gjesasi. Dhe thot, fejda kuna ka të vajgjet në lihadhën lefët, aslën fil kitabi u asunna, lem ju më në i të laku hu fi bardh, ma kamat alehi dëlele,
بصحتها على جهة تعريف المعنى وإفهام المراد. مباس e gjetëm se përmend Zoti në Kur'an dhe përmend në Sunet si term kjo fjala, Hasan. Atëherë lejohet që ne ta përdorim si termat dhe të ndërtojmë një term të ri dhe të quajmë istihsan. Mbasi kemi argumente se është e lejuar veprimi me të. Më pastaj thot imami këtu, unë nuk do të lexojmë më tepër këtu gjatë, që të mos ju marrë më tepër kohë. Thot, në qoftë se ju e kundërshtoni vetëm termin, s'është problem. U adorzojmë atë juve atë çështje. Se a e quhet e istihsan, a nuk e quhet e istihsan një punë për të cilin kemi bazë në shariat, si doni quheni. Me rëndësi është manaja e saj. Edhe këtu përmend disa ajete imami për të treguar se për çfarë istihsani bëhet fjalë te hanefit dhe thot shembull te muta e grave të shkurorzuara. Një kuptim i istihsanit është isti'malul ijtihad wa ghalabatu ar-ra'y fi ithbat al-maqadir al-mawqula ila ijtihadatina wa ara'ina. Një kuptim i istihsanit është që të përdorim ijtihadin dhe mendimin ka të anon mendje mbas studimit logjik për caktimin e sasive të cilat i lihen njeriut, i lihen në dorë i ijtihadit dhe mendimit të njeriut. Si që është puna, thot, të këdiri muta, të caktimi i mutas për gratë shkurërzuar, këllahu thot, wa me t'i'uhun alel musi kaderu, wa alel muktiri kaderu. Wa me t'i'uhun dhe jep një i muta, thot Allah, nuk thot sa, vetëm jep një muta. E sa t'u jep muta i Arab? Gjeni vetët. Këtu tash kërkohet të bëj ijtihad në ijtihadi. Dhe kjo është një rafshi përdimit të istihsanit. Në këtë mënirë, në këtë rafsh tani, mujtahidi hanefi ka përdorur mendimin logjik dhe ka zgjedhur më të mirën nga ajo që Zoti na ka lënë në dorë, thotë me tiuhun alal musi e qadaru, jep një muta në sasi e caktuar për atë i cili është i pasur dhe sasi e caktuar e mutas për atë që është i varfër. E tani definimi i të varfërit dhe të pasurit për këtë çështje i mbetet njeriu mujtahidi. Një kuptim tjetër i istihsanit, thot Imam Gjesasi më poshtë, pasi bën shpjegime tjera për çështën që përmendëm, është tarkul qiyasi ila ma huwa awla minhu. Të lihet qiyasi për një arsye, për një argument që është më i fortë se ai. Dhe këtu e shpjegon kur një çështje të caktuar e tërheqin ose një çështje e caktuar lidhet me di burime të shariatit, me qiyasin shembull dhe me istihsan ose me një ajet dhe me një hadith, ose me di hadithe të ndryshme, se cili hadith e kap nga një aspekt çështën e caktuar. Atëherë i mbetet mujtahidit që ta lidh këtë çështje, këtë mesele me një hadith apo me një hadith tjetër. Për arsye që i paraqiten mujtahidit. Ktu është një rafsh tjetër ku përdoret istihsani. Dhe këtu është të ndiqet argumenti më i fortë. Do thotë lihet qiyasi për një argument më të fortë. Kështu është fiku, dhe në këtë nuk ka asnjë tëmet. Besoj se kjo që e tha imami këtu, duke i referuar shpjegimeve që bën imami Abu Bekr el-Gjesasi në Fusul, kuptuam se për çfarë ishte ihsani. Qëllimi është se hanefit nuk e ndjekin hevan, nuk ndjekin epshet dhe qefet e tyre te përdorimi i ihsanit, por ndjekin argumentet e shariatit. Edhe kur gjenë argumente në shëriat për një veprim dhe e shonë si të mirë atë, si më të mirë se një tjetër, e shonë do të thotë një zgjidhje më të mirë se një tjetër, e marën më të mirën dhe lënat më pak që është e mirë. Kjo është kuptimi i istihsanit të hanefit. Ose shembul të hududet, të ndëshkimet. E zgjedhin me një gjdoherë më të lehtën. Hanefit, në bastë i istihsanit, është më e lehtë, e zgjedhën atë, nga së dhe vetë Muhammed al-Salam ka urdhëruar që të ndiqen ndëshkimet më të lehtë. Shpesh kritikohet Imam Ebu Hanife dhe mezhebi Hanefi,
se refuzojnë dhe lënë anësh hadithin dhe nuk e pranojnë hadithin dhe japën përparësi mendimit kiast. Këtu e demantoni Imam Keutheriu këtë dhe unë do t'ju lexoj juve atë që thot Imam Keutheriu. Për të parë se a është e vërtet që imami i ka lënë hadithet dhe nuk i ka ndjekur, apo është thjesht vetëm një shpifje kjo. Këtë imami e tregon në shurut kabulil akhbar, kushtet e pranimit të haditheve të cilat i ndjek Imam Abu Hanifeja dhe mezhebi Hanafi. Dhe thot Imam Keutheriu, është marur kjo nga libri të Nibul Khatib Imam Keutheriu. Wa man dhan në bjebi Hanifeta, ennehu kalilu l'hadith, hajtë cili me ndonë se Ebu Hanifja e ka shumë të vogël korpusin e haditheve. E u këthiru l'mukhalef të l'hadith, ose se kundrështon shumë hadithin. E u këthiru l'akhdi bila hadithit da'if, ose se i ndjek shumë hadithet da'if. Gjehil e shuru të kabulil akhbar indel ejmë. A i njeri, thot Imam Keutheriu, nuk i nje kushtet e pranimit të haditheve të imamet. Wa wazana ulume e imet il ijtihadi bi mizani il khas. Dhe me peshor në vet, peshon dijet e imamve të ijtihadit. Walil imam e bi hanife usulun na dhijetun fi babi istimbatil ahkam. Imam Ebu Hanifja ka baza shumë të pjekura, ligje shumë të fuqishme në çështjen e zbulimit e hulumtimit të hukmeve të shëriat. Rubbe ma jërmihi bi kullimat të kaddëme me një gjëhelu dhalik. Dhe ndoshta, të ratë që u përmendë më lartë, si sharën dhe Imam Ebu Hanifës, e akuzon me to Imam Ebu Hanifën, a i cili nuk i nje këto bazë. U amin t'il këllë usul, nga këto baza janë. Kabulu mursëlat i thikat, i dhalem ju aridha ma hu akwa minha. Të pranohen hadithet mursëlen nga për cilës thikat të besueshëm, kur nuk i kundrështon ato një rivajet me i fortë se ato. Kjo është një ligjë i Imam Ebu Hanifës në pranimin e hadith. Që dhe thotë, në qofë se ti Imam Ebu Hanifës, ja të rëgon një hadith, dhe ajë nuk e pranon atë, nuk e pranon për këtë arsye, sepse ajë posedon një hadith i cilë është më i fuqishëm se ajë. Pra Imam Ebu Hanifja e pranon hadithin mursel, ti mund të thuash se është daif, se është mursel. Mirë, po Imam Ebu Hanifja nuk heqë dorë nga hadith mursel, përderisa për cilët nga thikatët. Për atë për Ibrahim Nehaiu, thonë djetarët, hadithë mursel të imam Ibrahim Nehaiu, janë të sakt, janë hadithë sahih. Por të i vazhdojmë të thuash Imam Ebu Hanifës se pranon hadithin mursel. Ajë nuk të varvesh. Ligji ti është të pranohet hadithin mursel nga për cilës të besueshëm, përderisa nuk e kundërshton atë një hadith më i fuqishëm. Dhe thotë Imam Keutheriu, Walih dhijaju bil mursali kana sunnatën, mutëwarithëtën, gjërët alejrë ummatu fil kurunil fadula. Pranimi hadithit mursal ishte një sunnat i trashëguar të cilin e ndiqte umeti në shekujt e lavdishëm. Sa që Ibn Gjeriri thot, Raddul mursali mutlakan bidatun hadathat fi rësil mjetejnë. Të refuzohet dhe mos pranohet hadithi mursel është një bidat që është paraqitur në krye të shekullit të ditë, të 200 vjeçarit. Kjo ishte një bazë Imam Ebu Hanifës në pranimin e hadithit. E dita, wa min usuli Ebi Hanifete, ardu akhbar il ahadi ala al usuli il mushtemi ainda. Një hadith, ahad, që për cilë dikush, mund të jetë edhe sahihaj. E merë imami atë hadith dhe e krahason me hadithet usul,
themelare të cilat i ka të tubuar ai. Dhe mbas këtij krahasimi, fa idha khalafa khabaru al-ahad tilka al-usul ya'khudhu bil-asl. Në qoftë ato baza, qofshin të hadithit, qofshin ato tekste kuranore, i kundërshton ki hadith, imami nuk e merr hadith, nuk e pranon hadith. E le hadithin dhe ndjek amatul kitab, amal kitab, e ndjek tekstin am të librit, ose ndjek një hadith më të fuqishëm se ki të cilin e ka poseduar imami Abu Hanife. Amalan bi qawd dalilain. Dhe kjo është parimi të veprohet me argumentin më të fortë. Wa ya'udul khabar al-mukhalif lahu shadhan. Dhe në këtë rast me Abu Hanife këtë hadith i cili kundërshton bazat shariatike të kaj, të poseduar që i posedon ai, qofshin tekste kuranore, qofshin hadithe më të forta, atëherë ky hadith te imam Abu Hanife, ky hadith ahad që e kundërshton, i kundërshton ato usule, ato bazat e tij quhet si shadh. Shumë shembuj përcjell imam Tahawi në Ma'an al-Athar nga kjo form dhe nga kjo bazë imam Abu Hanifës. Baza e tretë, ve min usuli hejdan, ardu akhbar il ahad ala umumat il kitab dhe vahiri. Meri ma bua një paracitja ose krasimi hadithve ahad me tekstet e përgjishme të Kuranit dhe të qartë të ti. Fe në khalaf il khabaru amën o dhahirën fil kitab, në qofë se një tekst am ose dhahirë e kundërshton hadithi, atëher imam bua një fja e merë vepronë simbas kuptimit të jetit amë, ose dhahir dhe e le hadithin. Dhe nuk vepron me të. Amelen bekua dhe lileja i donë. Edhe në këtë rast, e ndjek argumentin më të fort. Lien në lë kitab katë i thubut, sepse libri, të thot teksti kuranor, është katë i thubut. Wa dhawahiru vë umama vë umumatuhu katë i thubut dhelele ende. Dhe ajetet dhahir dhe amë, të imam Abu Hanife janë katë i thubut dhelele, e kanë edhe kuptimin të qartë, të prerë. Wa min usulihi aidan, baza e katërt, një edhe prej bazave të këtij është te hadithet ahad, en la yukhalif as-sunnah al-mashhura, që hadithi ahad mos e kundërshton një sunnet meshhur. Sawa'u kanat sunnatan fi'liyatan aw qawliyah. Pa marë parasin, shtë është një sunet vepër, praktik, apo është si thënje Muhammed al-Salam. Edhe në këtë rast, amelen bi akwa dalilej, e ndjek argumentin më të fortë. Këtu përmend më pas imami që raviu, mos përcjell një hadith, i cili hadith e kundërshton fetfane vetë raviut. Në qovë se pra, një sahabi përcjell një hadith nga pejgamberi selam, ndërsa jep fetva në kundërshtim me hadithin, në këtë rast nuk e pranon këtë hadith imam Abu Hanife. Pra, këtu ka edhe baza tjera për të kursir kohën tuaj, nuk dëlizëm të gjitha këto baza. Mjaftonin këto vetëm për të shërbirë si shembull për ju, që të shihni se në situata i ka kthyer disa hadithi imam Abu Hanife, por jo se i ka dashur t'i hudh poshtë t'i nënshmoj ato. Por, duke u mbështetur në baza hadithi dhe kuranore tjera, të cilat për imam Abu Hanifën ishin më të fuqishme. A është i varfër nga aspekti hadithit me zhebi Hanafi. Imami për të treguar në bazë gjithë kësaj që paraqiti këtu, për të treguar se sa i pasur është në shkencën hadithit me zhebi Hanafi, këtu në fikhe Elil Iraku a hadithuhum, tregon emrat të muhadithinve dhe hufadhve të mdhenjt të hadithit nga me zhebi Hanafi, dhe ai numron deri në 100 102 109 111 dietar të hadithit. I përfundon me Imam Gjimishanevion, që unë këtu duhet të them se numri 110 thot imam këthëru, shejhu me shajhina e shejhë el muhadith Ahmed Djaldin i bën Mustafa el Kumushkhenevi. Ashtë shejhu i shujuhve ton, mësuhu si mësuesve ton, ndryshë thënë, shejhu muhadith Ahmed Djaldin Gjimishanevi.
Gjimshanevi unë në libën e Ramuz e hadithi rësul dhe e shpjegon në 5 vëllime në Lavami u Lëukul, në forumit të rjo musliman ka kohë që ka përkëthirë dhe ka ngëzhuar një hosht të përkëthejt kjo vepër në di vëllimet e kësaj, Ramuz e hadithi rësul të përkëthejt në Shqipë, dhe është përkëthirë dhe është zotëj që të bëtojmë në kohën sa më të shkurtër, sa më të afer, që të mund të jetë në dorët tuaja, një libër shumë kapital i hadithit nga dietarët e vonshëm të mezhebit Hanefi, siç ishte Imam Gjimish Hanevi. Dhe me Imam Gjimish Hanevi i përfundon Imam Keutheriu hufadhet e mëdhenjtë të hadith, më pastaj Benuri përmend dhe dietar tjerë të Indis të hadithit, dhe në këtë numër të madh të dietarëve të hadithit, Imami e fillon me Imam Zuferin si hafiz të hadithit. Dhe përmend më pas ta Imam Muhammed Hasan al-Shejban si Imam Hafidh të hadith, Imam Lejth ibn Sa'din që përmendëm në fillim si Imam Hafidh të hadith, a edhe pse kishte mezhebin e vet, këtu e futën si imami si një nga nxënësit që kanë përfituar nga Imam Ebu Hanifja. Më pas ta e përmend Sa'id Katan, Yahya ibn Sa'id Katan, imamin e Xherrit të Ta'dilit, si ndjekës të Imam Ebu Hanifës dhe si Imam Hafidh i madh i hadith. E përmend Veki Gjerrah, një imam shumë të madh të hadith, si ndjekës të imam Ebu Hanifës. Imam Isa ibn Ebanin, si hafith të madh të hadith. Yahya ibn Ma'inin, imamin e Xherrit të Ta'dilit. Muhammed ibn Sama'a, një hafith të madh të hadith, një nxënës të dalluar të Muhammed Hasan Shejbanin. E përmend Muhammed ibn Shuja'a Thelj, një imam shumë të madh të mezhebit, një hafith të mezhebit, i cili ishtë dhe nxënës Muhammed ibn Sama'as, dhe mbaqira rasti i këtij do të në ligjëratat e kelamit unë do t'ju lexojnë ndonjëherë inshallah edhe mendimet e Imam Muhammed ibn Shuja'a al-Thalji në lidhur me sifatet e Zotit. E përmendi këtu nga se Imam Muhammed ibn Shuja'a al-Thalji ka vdekur në vitin 166 të Hijrëtit, do thotë shumë i hershëm. Dhe është nxënës Muhammed ibn Sama'as, nxënës Muhammed ibn Hasan al-Shejbani, dhe është një kelamist i madh i mezhebit Hanefi, që do të thotë se mezhebi Hanefi nuk është i varfër nga Imam Ebu Hanifa deri te Imam Maturidi me mutakellimin dhe dietarët e mëdhtë usuluddinit, por edhe te gjenerata e nxënësve të tij ka patur kokë të dalluara të ilmul kelam dhe të usuluddinit. Një prej tyre ishte Imam Muhammed ibn Shuja'a al-Thalji rahimahullah. Pra këto emra janë shumë emra të mëdhenj, të cilët i përmendë dhe i zgjodha nga zinxhiri i gjatë i hufadhe të hadithit të cilët i përmend Imam Keuthiru këtu, dhe ndërto e fut gjithësësi edhe Imam Ebu Bekr el-Gjesasin, Imam Tahaviun, Imam Kelabadin dhe shumë imam të tjerë. Ndërsa nga djetarët e vanshëm të Indis, të cilët i shënon Imam Benuri këta është, Imam Enver Shah el-Kashmiri, Imam Eshref Ali të Hanevi, Imam Dhafur Uthmani të Hanevi, autori librit që paraqitet për parajush parës i Alau Sunan, një nga librat më kapitale të mezhebit Hanefi në kohën dhe shekujt e fundit. Përmend Shabir Uthmanin të Hanevi, që dhash zoti ndonjëherë në kurët paraqesim për pari u shenshe të sektuar të shëriatit, dhe që referohemi këtire teksteve dhe këtire literaturave që ju të mundni të keni nderin, ti dëgjoni direkt këto tekst. Këtu e kam librin e Hidaje, të cilin njerës këtu në Zvicër e kanë ndjekur në vitin 2005-8 muaj në kurs pjesën e ibadatit të Hidajës, dhe që atëherë unë e kam përkthyer në gjuhën shqipe ibadatin dhe tash bëj përpjekjet më të mëdha që të mund ta përgatis me komente nga Fethul Kadiri, me tahrij el hadith nga Nasburraj, me komente nga Bina el Hidaje, me komente nga El Inaje, çka kam parë të nevojshme për të futur në ta'likat dhe në komente këtu. Edhe njëherë them, bëj çdo përpjekje për të afruar afër botimit që t'ju vjerë në dorë dhe t'ju ndihmoj të njëftohen i thellë me zhebin Hanefi dhe të shërbej si një manual dhe si një kreve për me zhebin Hanefi në tokat shqiptare dhe që të vine për pushmëri me këto ligjerata, të cilat po ashtu kanë qëllim t'ja mësojnë populatës shqiptare me zhebin e vetë nga burimet më të hershme dhe më të fuqishme të këtij mezhebi. Dhe Zoti
që të arrijmë bashkërisht këtë qëllim. Do të takohemi në herë të tjera, duke folur për çështjet e caktuara të shariatit, filluar nga ibadati, filluar nga abdesi. Si duhet të marrësh abdest? Si duhet të marrësh gusl? Edhe deri te kapitulli më të largët të fikut në mezhebin Hanefi, ku këtu un kam dëshirë që fillimisht ju referohemi metneve të hadithit, muhtasaratëve, shembu këtu e kemi për para vetës muhtasar Tahawi dhe komentin muhtasar Tahawi nga Imam Gjesasi. Do të lexojmë nga Kuduri, si libër themelor nga muhtasarat dhe mutun e mezhebit, Kenzu Dekaik, Uikaja, dhe më pastaj do të zgjerohemi duke ju dhënë shpjegime dhe nga këto literaturat më të zgjeruar të mezhebit Hanefi, por fillimisht si metodë do të ndjekëm në ligjëratat e ardhshme ndonjë muhtasar, ndonjë verzion të shkurtër nga metnet e mezhebit dhe më pastaj do t'i shoqërojmë aty shpjegime nga komentet e gjëra të literaturës të mezhebit Hanefi. Deri atëherë, mbetshi mirë, Allahu ju ruaj dhe ju ndihmoft në kuptimin e drejtë të shariatit. Dhe mos haroni. Men yuridillahu lehu khayran yufaqihu fi din. Ati që e do Allahu të mirën, jam son fikun e fes. Fikul ekber, të cilin ne e shpjegojmë të njëjtëve, dhe fikul asgarin, këtë fik që shpjegojmë ditëve të gjumaja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.